Pas më shumë se 20 orësh, forcat e shërbimit grafikës së bashkisë së Malishit, si dhe punonjës të shërbimeve të njësisë administrative Vrishtas, ja kanë dalë për të shuar flakët nga gati 100 km në zonën torfike të kësaj fushe. Nga zjarri janë djegur më shumë se 100 hektar kash gruri, si dhe bimësi tjetër rreth kësaj zone. Cezar Bezati, administratori njësisë administrative Vrishtas, bën me dije se me ndërhyrjen e mjeteve të mekanizuara është bërë mundur në orët e para të mëngjesit të sotëm izolimi i gjithë sipërfaqes së djegur për zona torfike pas digjes së kashës vazhdon të digjet brenda saj. Sipas Bezatit, fenomeni djegjes së torfës është një fenomen i njohur për fermerët e kësaj zone, të cilët për këtë arsye prej vitesh mbjellin pa kultura të ndryshme buqësore. Vetëm këtë vit, Ahmet Elsaka ka mbjell 133 hektar grur, 10 për të cilve para pak ditësh janë përfshirë plotësisht nga flakët, ndërkohë që një vit më parë në këtë zonë torfike kishte mbjell 80 hektar me patate. Ndërkohë që nga ana e shërbimit zjarfikës së bashkisë Malish, u kërkohet fermerëve të mos digin kashtën e grurit pas korjeve në veçantë në këtë zonë, pasi dëmet do të jenë të mëdha. Situatë e vështirë në tokën e disa fermerëve të fshatit Sheqeras, përveç kashtës, digjet 6 gjunim jonç në pronësi të Dorina Hysaj dhe një parcel me kumbla.